Me zotin flas shqip. Ky është titulli i librit të autorit Lulash Palushaj. Libri i tij ka marrë shumë vlerësime sa i përket koherencës, pasi shqiptarët nuk i ka përçarë kur feja. Ja si e cilëson shkrimtari Besnik Mustafaj këtë vepër. Lulash Palushaj vjen me një libër të ri, kundërthurën të gjitha përvojat e tij të shkrimit si autor. Edhe fryma poetike, edhe zhdërvjellësia e shprehjes mendimit siç e kërkon eseja, edhe respekti për faktin siç e kërkon studiuesi. Autori falenderoi gjithë pjesëmarrësit dhe bëri një apel për të mos harruar shqiptarët në emigracion dhe diasporë. Mos e harroni malsinë e madhe, mos e harroni plagusin, krajën e ulqinin, mos harroni ashqëmërinë, po mos harrojmë as ata në Maqedonia, as ku do jemi, por me shpirt po e thëmë, mos e harroni emigracionin. Gjatë promovimit të librit, shkrimtarit ishte akorduar edhe një titull nderi nga shoqata Sofra e Malësisë së Madhe për kontributin e tij të paçmuar, sidomos në gjuhën shqipe.